në situatë ligjore një prokuror tjetër. Kështu që besoj jo më kot edhe SPAK ka kaluar një organizim më kompleks edhe dhe më të arritur se sa grupi kriminal, pikrisht për mënyrën se si ky organizëm kriminal ka përfshirë edhe funksionar në policinë e shtetit, në drejtësi për të mirë rregulluar bizneset dhe punën e tij. E qartë. Avokat, do është bërë publike që dhe dy punonjës të medias janë të akuzuar. Dhe akuza është bërë publike. Me ata akuzë që është bërë publike, sa rezikojnë të dënojnë? Unë do rezervojshë atë thoja në studion të uaj, se është si ato recetat e doktorit, doktore kam nënën në shpi, po shikojë që nga se vuan ajo. Problemi është i tillit, le të shohëm pak më gjakftotë. Unë besoj që ka pasur të paktën për zotin Hoxha, me sa mora vesh, sepse nuk ka asnjë njoftim të strukturës posaçme që bën pjesën në këtë organizatë kriminale dhe më duke habitshme. Bo. Ndërkohë që për zotin Qyno ka pasur një apo disa raste të korrupsionit pasiv në sektorin privat. Nuk do të dëshiroja që ta lexoja si një delegjitimim të kauzës së tij që ka pasur gjatë gjithë kësaj kohe edhe të gjithë angazhimit të tij që ka pasur kundër SPAK-ut pasi i bën kontrollin e shtëpisë. Jemi shumë herët për të folur se sa rrezikon njëri apo tjetri. Patjetër që pjesëmarrja në një organizatë kriminale, vetëm për pjesëmarrje në organizatë kriminale, dënohesh nga 3 deri në 7 vite e burgim. Vetëm për pjesëmarrje, pa bërë asnjë veprim tjetër, siç mund të ishte zoti Hoxha. Ndërkohë që korrupsioni në sektorin privat dënohet nga 1 deri në 3 vite e burg për t'i dhënë përgjigje pyetjes tuaj. Por jemi shumë herët për të folur se sa do të bëhet. Po, saqë thonë që kam mamën se mund në shtëpi doktor, lutem jep një recetë se nuk e ka qartë. Armand, cilat ngjarje, donse dosja, nuk e di, paktën ka filluar të rrjedh tek ju gazetarët e Kronikës. Çfarë ngjarjesh janë ngjarjet më të bushme që janë në këtë dosje dhe që kanë të bëjnë me këtë shtaj quajnë grup, sa i quajnë? Është herët. Do zgjedh të mos i përgjigjem, është herët se jo më kot e përmenda më parë që SPAK ditën e sotme, domethënë dosja është komplekse, është voluminoze. SPAK ndau shumë pak, do doja të kisha një konfirmim zyrtar për ato çka them dhe të bazuar në fakt dhe në provë. Sot SPAK ndau shumë pak, ende unë nuk kam mundur ose të pak dhe në burime tjera të vihem në djeni të materialeve më të holësishme të dosjes, kështu që do doja shpresha në një moment tjetër sa i takon gjithë episodeve kriminale gjithmonë për të mos gabuar dhe për të mos thënë asgjë të pasaj. Okay. Kedi, pak më parë zoti Prenci shprehu një konsideratë vetën. Që tha, unë do doja don që SPAK-u të arrestonte dikë që është në zyrë ose një kolegu në vetë që është po në zyrë, jo një ish. Atëherë do ta konsideroja të suksesshëm. Ti je përditë don në edhe ki qoftë sukses. E qartë, dakord. Thash, vija e zjarrit? Do në vija e zjarrit. Për SPAK-un, është kur të arrestoj kolegun, ose një gjykatës që është në punë. Ka gjë të rënë në këtë dosja e Vlorës. Arrestimi i kolegut, dosja e Vlorës. Dosja Zarka që është arrestuar në detyrë. Një prokuror në detyrë, një oficer e policie në detyrë. Drejtuesi i prokurorisë më të madhe pas Tiranës që është Vlora. Pra, ajo mund të quhet që vërtet koleg, sepse ata vërtet e kishin koleg. Dhe është një dosje që është e hapur, jo vetëm për, dhe janë marrë pyetje, jo vetëm ata që kanë qenë ish. Mirë, dosja e Vlorës toni ju të dy don në sintoni, se kjo sintonia e gazetarëve këtë Kronikës do të qenë. Jo, dosja e Vlorës, po, a është zauruar dosja e Vlorës në atë që ka në Sky, në tërsinë e vetë? Nuk ka shku ke via zjarit. Nuk është